Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Studimi fundit, ja që farë të regon urina për shëndetin tuaj. Ju apo miku juaj mund të zbuloni disa gjëra në lidhe me shëndetin, thjeshtë duke parë në gjyrën e urinës dhe sa e pas të rështë ndërsa testi i urinës mund të zbuloj shumë më shumë. Mjeku mund ta përdor të për të diagnostikuar ose të kontrolluar një sër gjendje shëndetësore, nga dehidratimi, diabeti, gurët në veshka dhe deri tek kanceri. Ja çfarë mund të zbuloj ngjyra dhe aroma e urinës. Gjak në urinë Konsultoni me njëherë me mjeku nëse vëreni gjak në urin, mund të shkaktohet nga diçka jo e dëmshme, si stërvitja fort apo ndo një ilacit saktuar, por mund të jetë shenjë e diçkaje edhe më serioze, si së mundje të veshkave, zmadhim të prostatës, kancer të fshikëzës, ose një form anemie e trashëguar një pamje më nga afër. Disa ushqime dhe ilaçe mund të ndryshojnë ngjyrën e urinës. Për shembull, panxhari mund ta bëjë atë pak të kuqërremt ose të errët. Shpargu, jeshile dhe karotat në ngjyrë portokalli, disa antacid të caktuar mund të japin gjithashtu urinës një hije blu. Prandaj ndaj konsultoni me mjekon nëse vëreni ndryshimet të papritura në njërën e urinës dhe nuk jeni të sigur të përse. Arm pak më e fort, ushqimet, vitamina dhe ilacet mund të ndryshojnë aromen e urinës. Për shëmbull, shpargu shkakton një aromë si të amoniakut të këdisa njërës. Urina mund të ketë gjithashtu një aromë të fort dhe nëse nuk pini mjaftu e shëmuj ose përdorni suplementet të vitaminës B6. Kjo mund të shkaktohet edhe nga disa gjëndje shëndetësore, diabeti, infekcionet e fshikëzës, infekcionet e veshkave dhe problemet me mëlqin mund të ndryshojnë mënyrën se si kundërmon urina. Flisni me mjeku nëse vërenin dhe një ndryshim të papritur infekcionet e traktit urinar. Nëse keni një nga këto urina mund të duket e kuqe, kafe në të kuqe, ose keni njolla gjaku në të, mund të duket edhe në ngjyrje shile ose e turbullt dhe ka një erë të fortë. Infeksionet e traktit urinar zakonisht shfaqen kur një bakter kalon në fshigës ose uretër, tubi që nxjerr urinën jashtë trupit. Me një test të thjeshtë gjaku, mund të zbuloni nëse vuani nga këto infeksyone, nëse po mund të trajtoni me antibiotik. Hiperglicemia Kjo ndot nëse keni nivele të larta të sheqerit në glukoz në gjak, nivele e saj të larta mund të tregohen edhe në urin, që mund të zbulohet vetë me antë një analizet të thjeshtë të urinës. Ajo mund të jetë shenj e diabetit dhe mund të qoj në probleme më serioze, si së mundit të zemrës, godit e në tru, verbimi dhe problemet të tjera. Diabeti Nëse mje ku juaj me ndonës të keni diabet, mund të ju kërkoj të bëni një test të urinës, për të parë nëse keni përbërës të quajtur ketone në gjak dhe në urinë. Trupi prodhon këto kur fillon të zbërthej i ndyrën për energji, sepse nuk mund të përdorë si që duhet sheqerin për energji. Dehidratim Nëse urina duket e erë dhe nuk po urinoni, aqë shpesh sa duhet, mund të të regoj se nuk keni mjaftu e shumë uj në trup, mund të ndiheni edhe të lodhur, të plogësht ose të pyrë, blokim, nëse shkon një shpesh në tualet, por nga në tjetër duket si kur nuk po e zbras të gjithë urinën, atëherë ditë shka po e pengon atë, mund të vëreni edhe gjak në urinë ose kjo e fundit, duket të shumë e turbut. Blokimi mund të shkaktohet nga zmadhimi i prostatës, gurët në veshka, kancer i fshikzës ose në pikse të gjakut. Gurët në veshka, Nëse mi ku mendon se keni gur në veshka, kur mineralet të caktuara formojnë gur të vegjel që blokojnë tubat ku del urina, atëherë mund t'ju rekomandojnë të bëni një test të urinës për të matur nivellet e kalciumit dhe një loja acidi i caktuar. Këto teste mund të ndihmojnë gjithashtu për të zbuluar problemet të tjera me zorën e holë gjëndrat paratiroidale ose veshkat. Probleme me mëlqin ose të mëthin Nëse urina duket shumë e erët, mund të keni do një problem me këto organe. abuzimi me disa i të caktuara, si aceta minofeni, mund të shkaktojnë këto probleme. Kancer i gurët në tëmpë, viruset, si hepatitit së dhe së mundjet të tjera, mund të shkaktojnë gjithashtu prodhim të urinës me ngjyrë të errët të një lëngu të verdhë në trup, të quajtur bilirubina. Kjo mund të përhapet edhe në mëlçi dhe gjak duke bërë që lëkura dhe syt të marrin një ngjyrë të verdhë. Testet e gjakut dhe të urinës gjithashtu mund të masin nivellet e bilirubinës. Nësë urina ju e shkumëzohet më shumë se zakonisht, Ja që do të thotë kjo për shëndetin. Edhe pse shpesh i një rohet dhe nuk i kushtojmë vëmëndjen dhe rëndëstin e duhur, pas ti duke se gjithka shkon mirë, urina është një nga elementet kryesor që mund të zbuloj problemet shëndetsore. Kur diçka e dukshme si aroma e rënd apo ngjyra jo normale ndryshon, atëherë duhet bërë kujdes. Nëse urina duket si ngjyra e birrës së lehtë, kjo nuk do të thotë që patjetër duhet konsumuar më shumë ujë dhe nëse është e errët mund të sinjalizoj një infeksion bakterial, por çfarë ndodh nëse është e shkumëzuar? Diçka nuk po shkon mirë dhe ja çfarë duhet të dini, nëse urina juaj shkumëzohet, thjesht mund të keni urinuar shpejt. Sasia e fluskave në urin është nërmale dhe kjo mund të ndikohet nga shpejtësia e urinës dhe sa shumë keni qëndruar pashkuar në tualet. Një rjetë nërmale urinare rjetë rreth 5-10 ml në sekundë, por jo do mos do shmërishtë. Veshkat nuk po funksionojnë si që duhet. Veshkat punojnë për të filtruar gjakun dhe substancat e urinës në mënyrë specifike proteinat kështu që urina juaj duke të shkumëzuar, mund të jetë për shkak të proteinave të tepërta, që së njalizon që ditë shka nuk shkon me veshka tuaja. Në rethane normale, filtrat e veshkave nuk lejojnë që molekulat proteina nga gjaku të kalojnë dhe të përfundojnë në urinë. Një rritje e proteinave në urinë është përgjesi dëshmi e një filtri të veshkave të dëmtuara. Jeni dehidratuar. Uj është një nga substanca që gjendet në urin. Kështu që nëse nuk po konsumon një uj sa që duhet, atëherë, urina juaj mund të shkumëzohet. Sa me hidratuar të jesh aqë me e forcuar do të jetë urina dhe si pastoj, do shkumëzdimi. Ju keni diabet ose hipertension. Proteina në urin futet sërish në uj. Të dyja kushtet, diabeti që ndikon në nivelin e insulinës Së trupit dhe hipertensioni mund të ndikoj në rjedhjën e gjakut në veshka duke dëmtuar, funksionin e tyre. Ky presion shkakton në rritet të stresit, gjë e cila qonë në dëmtime dhe ndikon në urin. Si diabeti ashtu edhe hipertensioni, kanë simptomat të tjera. Gjithashtu shpesh diabeti vjen me urinim dhe ete më të madhe, dërsa hipertensioni me dhimbje në gjoks. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë, gjdo dit kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!